Po produktet bujqësore të Shqipërisë, pse duhet kalben në kufirin me Maqedoninë e Veriut, apo në kufirin me Serbinë, apo në kufirin me Bosnjën e Hercegovinën, siç kalben fatkeqësisht edhe në kufirin me Kosovën. Sepse në rastin konkret janë këto bariera që na pengojnë. Janë bariera të gjitha natyrave. Dhe të mos më thot kush në Kosovë që kalbja e produkteve në kufi është rezultat i mungesës së vullnetit apo i mungesës së shtytjes nga ana ime apo nga ana e qeverisë tonë, sepse e vërteta është ndryshe dhe është lehtësisht e lexueshme. Po lejet e punës, pse duhet të jenë të ndryshme nga ato për qytetarët e Bashkimit Evropian? Një qytetar i Bashkimit Evropian mund të hyjë në të gjithë këto vende dhe nga momenti që hyn mund të punojë ku doj. Ndërsa një qytetar i këtyre vendeve, po marr qytetarët shqiptarë që shkojnë punojnë në Marinezi, duhet presi nuk e di se sa javë për të marrë një leje pune. Po më thoni pak, po turistët nga jashtë Bashkimit Evropian, pse do të marrin 6 palë viza për të vizituar rajonin tonë? Ndërkohë që mjafton të hynë në një pikë dhe mund të udhtojnë në të gjithë rajonin, apo do vinë 6 herë nga Kina t'i bien vërdall rajonit se ne kemi 6 palë kufi edhe kemi 6 palë policë e 6 palë administrata. Të gjitha këto janë përfitim ekonomik. Dhe një pyetje kam për të gjitha ata që flasin për diplomat. Po pse për njëjën e diplomave duhet pritur edhe 5, 10 apo 15 vjet tjera, siç kemi pritur 5 vjet që kurse kemi rënë dakord në Beograd. Dhe po gjatë vizitës në Beograd, kur kam daluar në Preshev, i kam premtuar shqiptarët Preshevës të përgatiten sepse diplomat e tyre do të njihen, dhe ata do të mund të jetojnë atje dhe të punojnë atje me diploma të marra edhe në Shqipëri. Po për ata kush mendon? Po çështja e tyre si zgjidhet? Duke u larguar, duke u përjashtuar, duke i thirrur kohërave të vjetra, apo duke u thyrë në kohëra të vjetra? Dhe më falni, po pse duhet që të gjitha ato për cilat kemi rënë dakord? Kemi 5 vjet që bien dakord në për dokumenta që nuk zbatohen të konsiderohen si pengje, apo mos vallë duke mos zbatuar asgjë nga ato që është rënë dakord. Mes të gjithëve flas për përfaqësues të 6 vendeve, do përshpejtohet procesi i njohjes së Kosovës. Unë besoj fort se paqja është ndërlikuar, por është një proces që ja vlen se bashkëpunimi me ata që deri dje ishin armiq në anën tjetër të barikadës është i ndërlikuar në kohën e paqes, po është i vetmi proces që garanton që ata që vinë pas mos trashëgojnë armiqësi, po të trashëgojnë potenciale, mundësi dhe kushte të reja për prosperitet. Kështu që i them gjitha këto sepse di shumë mirë që çfarë do të vazhdojë dhe mbas kësaj mbledhje siç ka filluar para kësaj mbledhje, por asgjë nga këto nuk është as e papritur, as e panjohur dhe as e pa thënë më parë. E kam predikuar bashkëpunimin rajonal dhe integrimin rajonal qysh në ditën e parë që jam bërë kryeminist e Shqipërisë dhe do të vazhdoj të luftoj për bashkëpunim dhe integrim rajonal, duke besuar fort që sa më mirë të jetojnë njerëzit, sa më shumë mundësi të kenë njerëzit, aq më shumë potencial ka që zgjidhen edhe konfliktet e trashëguara nga e shkuara. Në mbledhjen e Durrësit sigurisht do të jenë ftuar që të gjithë, pa diskutim, sepse unë e konsideroj domosdoshmëri praninë e Kosovës në Tryezë njësoj si të Malizi edhe të Bosnjës po ashtu. Dhe nga ana tjetër, kush mendon se pëlqyeshmëria që mund të marrë sot në për tifozerinë e Facebookut, apo në për mahallat e patriotizmit drejtshkurtër, shikon larg, gabon.
gabon. Kështu që është mirë të jemi së bashku, është mirë që t'i ndajmë në tryezë, siç kemi ndarë dhe më parë. Opinionet tona, kundërshtitë tona, refuzimet, por ama së bashku, sepse cilësia e jetës në fund fare nuk varet nga sa shumë nuk je dakord, apo sa shumë je dakord, po nga mënyra se si nuk bie dakord. Ka mënyra për të mos qenë dakord. Me mënyra më e mirë për të mos qenë dakord është ajo që nuk cënon perspektivën e përbashkët. Natyrisht që të gjithë kanë interes këtu në këtë proces të fitojnë. Ne kemi interes të fitojnë. Kosova ka interes të fitojë dhe nuk mund të ketë një proces ku njëra palë fiton dhe tjetra palë humbet. Po është një proces ku të gjithë fitojnë dhe natyrisht secili përpiqet të fitojë sa më shumë, ama jo duke menduar se po fiton edhe tjetri.